Me gjithin për ndalimin e aksidente rogore, policia rogore ka intensifikuar masa që konsistoj në monitorimin intensiv të lëviz automjeteve në shtimin e patrullave të lëvizshme duke përdor mjetë inteligente shpejt si mace, polis kanë radar automatik, dronë të cilësisë lartë, dragra dhe teleskop, si rezultati monitorim të gjitha aksit rogore dhe qendrë urbane, gjatë një javën pëzulluar 149 drejtimi për shpejtësim mbi normat e juara, për drejtim të mjetë në efektin alkoolit apo në gjinë dehur dhe për qarkullim në sens të kundërt, janë arrestuar 24 drejtues mjetësh nga këta 28 për drejtim mjetin në gjinë dehur dhe 16 për drejtim të mjetit le drejtimi, gjithashtu në gjithë vendin, janë vendosur mbi 23.000 masë administrative kryesisht për shpejtësitë e normat lejuara për përdorjen e celularit gjatë drejtimit të mjetit, për mos përdorim tripi sigurimit, për pagalimin e gabuara, për mos vendosje të kaskës mbrojtëse, për manovra të rrezikshme në rrugë, për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit, për parkim gabuar e për shkelje të tjera. Policia rrogore apelon për të gjithë drejtuesit e automjeteve dhe motomjeteve për zbatim me rigorozitet të rregullave të qarkullimit rrogor me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë. Policia shtetit fton qytetarët që denoncojnë numrin pa pagesë 110 çdo rast të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrogor.